Herë parë për Luizin kemë dëgjuar ashtu si edhe ju, besoj, domethënë vetëm Big Brother dhe nuk kemi pas asnjë komunikim para prak, asnjë marrëveshje para prake, duket që është ai një fan i Golden Eagle-it, sepse nëse ndryshte, nëse ndryshme, domethënë ai do të mund të flet për Golden Eagle, por jo do ta konsumoj. Kështu që duket që ai ka besim dhe dashuri për këtë produkt. Ne ende nuk kemi marrë ndonjë qëndrim, por ajo që presmi dhe besoj që të ndodhë është ani pse është e kufizume për shkak të, sepse nuk guxojmë që brenda Big Brother ne të favorizojmë dhe këtë nuk në mundësojmë asë Top Channel, por ajo që përmendojmë që e meritojnë Luisi është të shpallët ambasador i Golden Eagle për vitin 2023 për Shqipëri, dhe kështu sigurisht edhe të mështetit financiarisht. Faleminderit shumë, kështë. Faleminderit dhe juve.